Alvi Aliu, rëndësishmi që fitoi çmimin e parë në aktivitetin e organizuar nga Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit në Bashkinë e Tiranës. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të mbrojtjes së konsumatorit, u zhvillua një konkurs ku morën pjesë 10 shkolla publike nëntëvjeçare të kryeqytetit. Drejtoria e përgjithshme e Agjencisë së Konsumatorit, Laura Delia, na tregon se cili ishte qëllimi i këtij aktiviteti. Sot është dita ndërkombëtare e mbrojtjes së konsumatorit, ku thelbi i ditës është ndërgjegjësimi konsumatorëve në lidhje me drejtat e tyre. Piktura e konsumatorit, siç e thash, ka në thelb pikërisht të drejtat. Fëmijët janë lënë të lirë në imagjinatën e tyre, të tregojnë se çfarë kuptojnë ata me konsumator, të tregojnë se çdo të thotë të drejtat dhe të shprehin ato përmes pikturës. Ndërgjegjësimi brezit të ri është thelbi i ndërgjegjësimit dhe një proces i zinxhir në fakt që qëndron jo vetëm tek të drejtat e konsumatorit, por drejt çdo të drejtë tjetër. Gjatë aktivitetit u ndan 4 çmime, nga të cilët 3 ishin çmime të para dhe një çmim i vlerësuar nga rrjetet sociale. Të 4 çmimet u ndan në bazë të pëlqyeshmërisë që morën në rrjetet sociale. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe nënkryetari i Bashkisë së Tiranës, Andi Seferi, i cili përgëzoi nxënësit për punët e bëra. Ndër të gjitha pikturat e realizuara, dalloi piktura e Alvit dhe ai na shpjegon se cili është mesazhi që donte të përcillte. Un kam dashur që të them që shikoni se sa keq që jemi, kemi rritur shumë, do të them, çmimet janë rritur edhe kështu që është mendoj.